Të nderuar miq të Ungjillit, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë të përditshëm mesazhi i Ungjillit të ditës. Jemi në datën 10 gusht dhe kisha në ortodokse në afron lexojmë nga letra e dytë apostollit Pavlit drejtuar Korintasve, kapitulli 1, vargu 1 deri vargu 7. Do përqendrohemi vetëm në dy vargje, 6 dhe 7, ku na thuhet: "Edhe nëse hidhërohemi, hidhërohemi për ngushëllimin dhe për shpëtimin tuaj, që bëhet me anë të durimit, të po atyre pësimeve që pësojmë edhe ne." Ose nëse ngushëllohemi, ngushëllohemi për ngushëllimin dhe për shpëtimin tuaj dhe shpresa jonë për ju është e patundur, duke ditur se siç jeni pjesëtar të pësimeve, kështu do të jeni edhe të ngushëllimit. Apostull Pavli i drejtohet me këto fjalë të krishterëve të Korintit, por të krishterëve në çdo kohë, që të mund të shihni një përfundim të mirë si nga brengat ashtu edhe nga ngushëllimet. Pra, të dyja, si brengat dhe ngushëllimit, janë të shenjtëruara në kryqin e Zotit, pra marrin vlerë dhe kuptim në kryqin e Zotit. Nëse ishte i pikulluar, kjo gjë rezultonte për ngushëllimin dhe shpëtimin e të krishterëve ose shenjtorëve si quheshin në atë kohë, dhe për shpëtimin e shpirtrave tyre. Si ti kuptojnë fjalët për shpëtimin e shpirtrave tyre? Nuk ishte se apostulli Pavli ishte shpëtimtari i krishterëve në Korint ose i gjithë krishterëve, sepse nuk u sakrifikua ose flijua apostulli Pavli për mëkatet e tyre. Për këtë u sakrifikua qingji Perëndis, Zoti i Jezu Krisht, si thot edhe apostull Petro tek libri i Veprave të Apostullëve, në asnjë tjetër nuk ka shpëtim sepse nuk ka asnjë emër tjetër në qiell që u është dhënë njerëzve me anë të cilit duhet të shpëtohemi dhe emri është Zoti Jezu Krisht. Por shpëtimi i apostull Pavlit për të krishterët është shembulli i tij. Pra ashtu si ai ishte duke duruar hidhërime brenga në burg, kështu edhe të krishterët e Korintit ishin po në hidhërim dhe në brenga. Por ashtu si apostulli Pavli tregon të durim, durimi i tij dhe ky durim bëhet nga hiri që Zoti Jezu Krishti kishte dhënë, ky durim ishte një shembull për shpëtimin e të krishterëve të Korintit, që ata mos të dëshpëroheshin. Pra mos mendonin sikur vetëm ata ishin duke vuajtur, vetë apostulli i Krishtit ishte duke vuajtur, por ai duronte me hirin e Zotit. Kështu që ai hir që ishte të apostull Pavli, sipas shembullit të apostull Pavlit, kalonte edhe te krishterët e Korintit dhe kështu bëheshe ngushëllim për të krishterët e Korintit. Por edhe nëse ngushëllohemi, ngushëllohemi për ngushëllimin dhe shpëtimin tuaj, që shpresa jonë për ju është e patundur. Pra, ky qëndrim i apostull Pavlit bëi ngushëllim dhe ky ngushëllim, siç tham, frymëzonte që ata të ishin të durueshëm në sprova dhe në brenga. Vetëm ai njeri i cili ka kaluar një breng dhe është ngushulluar, vetëm ai është i aftë të ngushulloj të tjerët. Për shumë, vetëm në qovë se një grua, një nën ka humbur birën e saj dhe e ka te kaluar këtë hidhërim të madhë me ngushullim në shpresën e ngjalljes, vetëm ajo mund të di të ngushulloj edhe një nën tjetër që ka të njëtin fatkesi që ka humbur birën e saj të vetëm. Dhe apostulli na thot duke ditur se siç jemi pjesëtar të pësimeve, kështu do të jemi edhe të ngushëllimit. Pra, të pësimeve të kujt? Të pësimeve të Krishtit, dhe siç jemi të pësimeve të Krishtit, do të jemi edhe të ngushëllimeve në Krishtin. Do dini se vuajtjet dhe përndjekjet, brengat, mërzitjet e të krishterëve shoqërohen gjithmonë me ngushëllim ose siç themi hidhërim, gëzim. Dhe Perëndia i gjithpushtetshëm, Ati me anë të birë në përmjet shpirti shenjë, na jep dhe na krijon situata, përse çdo gjë vjen me lene Perëndis, edhe mërzitja dhe i dërimi dhe brenga, edhe përndjekja, edhe mundimi, edhe sëmundja, por Perëndia i lejon të krishterët që ai i krishterit të sprovohet, të përfitoj nga këto vuajtje, duke i te kaluar ato që pra të me durim, dhe të mësoj dhe ngushëllimi, që kështu pra ai të bëhet një shembull edhe për të tjerët. Dhe shembulli unikal ku neve duhet të mësojmë është vetë personi Zotit tonë Jezu Krisht, siç ishte dhe shembull për apostull Pavlin. Dhe në qoftë se ne lexojmë për shembull tek letra e apostull Petros, na thuhet: "Sepse për këtë u thirret, sepse dhe Krishti vuajti për ne, duke na lënë një shembull që të ndiqni gjurmët e tij." Dhe po ashtu ne lexojmë edhe tek letra e apostull Pavli drejtuar Hebrejve, që na flet për personin e Zotit tonë Jezu Krisht, që ta kemi një shembull, duke i drejtuar syt te Isui, kreu dhe plotësimi i besimit, i cili për gëzimin që ishte përpara tij duroi kryqin
Deci, duke e përçmuar fyrjen dhe ulë në të djallë të fronit të Perëndisë. Po ashtu do të ngushëllohen me këtë ngushëllim edhe ata të krishterë, të cilët do durojnë deri në fund dhe nuk do dëshpërohen, por në vuajtje, në brenga, ata do ngushëllohen. Dhe në qoftë se ne lexojmë tek libri i zbulesës, aty na flet qartë për ata të cilët do durojnë deri në fund me ngushëllim në shpresën e Zotit. Ati që fiton, do t'i jap të ulet me mua në fronin tim, si kusht edhe unë fitova dhe ula me atin në fronin e ti. Kush ka vesh të dëgjoj, atë që fryma u thot kishave. Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, për takuar në takimin e ardhshëm, deri atëherë miropafshim.